Kryeministri Edi Rama siguroi edhe një herë përfaqësuesit e lartë të komunitetit musliman shqiptar për ndërtimin e xhamisë së re, ndërsa u shpreh se familjarisht do të ishte një donator modest në ndërtimin e saj. Këtë deklaratë kryeministri e bëri pas vizitës në komunitetin musliman shqiptar, nga ku uroi të gjithë besimtarët musliman gëzuar Kurban Bajramin. Ishte kënaqësi që për herë të parë si kryeministër erdha këtu dhe i urova gëzuar këtë ditë kaq të shënuar miku tim Selim Muça, gjithë përfaqësuesve të lartë të komunitetit musliman. Folëm për xhamin e re dhe i sigurova edhe një herë që nga një pallat me xhami do kemi një xhami pa pallat. Dhe nga ana tjetër familjarisht do të jemi edhe ne në radhën e donatorëve modest të këtij tempulli ku jam i bindur që së bashku do të ngrem një tjetër pikë referimi në qytet, pikë referimi e munguar për besimtarët musliman, pikë referimi që me ndryshimin e bërë do ta kthejmë në një vlerë të shtuar edhe arkitektonike, edhe urbanistike në një zonë të qytetit ku sigurisht do të shtohet një xhami, por me ndryshimin e bërë nuk do të humbas i gjithë parku. Kryeministri Rama zhvilloi një vizitë edhe në selin e kryegjyshatës botërore të Bektashinve në Tiranë, ku në një prononcim për mediat u shpreh. Jemi një vend i pasur edhe për faktin se kemi komuniteti Bektashi, ku është gjithmonë një kënaqësi e qetë që të vish, të takohesh, të urosh dhe të marrësh rrezatimin e gjithë qetësisë së këtij komuniteti përmes përfaqësuesve të vet të nderuar, kështu që edhe një herë gëzuar këtë ditë kaq të shënuar dhe kaq të posaçme veçanërisht për të gjithë besimtarët musliman, por është një ditë e posaçme për të gjithë shqiptarët. Jam i bindur që njësoj si unë edhe ju të gjithë merrni urime nga të katër anët pa dallim përgatësie fetare.